Atëherë këtu jam me prindrit e vëllezërve Baka, me prindrit të cilët lindën dy djemë të shkëlqyer dhe që bën tre luana në fakt, që bën shqiptar të gjithë krenarët, bën të gjithë shqiptarët. Më thuaj cili është më emocional, cili ishte më emocional, ti u emocionove apo babai? Ai ka emocione. Në skema del shumë rrollë. A është hera e parë që ishe kështu? Po hera e parë. Jo. Kjo do të jetë ditë po kësaj rrollë ishte më i. Si ndihesh, më tregoj emocionet, si ndihesh? Sot jam shumë krenar, kanë mi që kanë fituar. Jam krenar për publikun që na kanë përkrah. Unë e di që ke qenë krenar pas çdo goditje, mirë, po kishe pak frikë ndonjëherë? Shumë frikë kishe. Okej, atëherë më thë, kjo është nëna e Amarildos dhe Roberto. Si ndihesh ti? Jem shumë e lumtur. Të pash me lot. Ishin lot, sa frikë sa gëzimi. Ama shqiptarët më dhanë një forcë pa përballueshme. Unë kisha besim te loni im. Unë kisha shumë besim. Edhe pse shpirti më therte, unë kisha shumë besim. Edhe unë kam gjithmonë besim te luanat e mi. Çfarë do të thuash për të gjithë ata shqiptarë të cilët udhëtuan me mira Unë kilometra? të gjithë ato shqiptarë po ju them, Zoti bekof gjithë jetën e tyne. Jemi kombi më i pastër shqiptar. Jemi kombi më i bukur, më me zemër, më patriot. Më thuaj edhe diçka. Pas fitores Robertit dhe Amarildos, do të vish përsëri ti ndjekesh? Përsëri unë gjithmonë vi. Çdo ndeshje vi unë. Çdo ndeshje? Gjermani, gjithkund. Më thuaj diçka të vërtetën. Të vërtetë. Keni qenë dakord që si prindër këta të jenë boksier të ardhshëm? Unë kam qenë dakord. Ky nuk ka qenë dakord asnjëherë. Sepse kishte shumë frikë. Edhe më thotë pse i përkrahunat, a ke zemër? I thash kam zemër sepse zemrën time edhe zemrën tonë do ta bëjmë bashkë, t'ja u japim atij në djemve, edhe ato do të na bëjnë krenar gjithë jetën. Zonja po del më trimëresh se ju. Është më trimëresh se ka vesh ngjyrat e kuqe. Jam patriote me shpirt. Jam me shpirt, jo me llafe, jam me shpirt. Nuk jem kanë dakord. Unë di mu vesh edhe ndryshe, po vishëm patriot që jam me Nuk zemër. po ti, se unë know. Të ndark me. Po me zë sot jem krenar. Shok, janë luftetarë, kanë le luftetarë, jem të tonë. Kanë le luftetarë. Unë ju uroj shumë shëndet. Edhe ne do t'i përkrahemi, do lutemi për ta, ama do i përkrahemi deri në frymën e fundit. Sepse ne u japim forcë, ne u japim mbështetje, edhe bekimin ton, mbi gjithë. Bekimin anës e një gjën edhe Zoti. Po ju faleminderit shumë që keni ndarë kohë për. Edhe ju faleminderit për respektin, për punën, për gjithçka perfekte që keni bërë. Faleminderit shumë, e ndjem si Një organizim perfekt. Bravo. Faleminderit shumë. Faleminderit Jam shumë. shumë e lumtur. Atëherë pas intervistës së Falenderoj nga Amarildos, zemra. patëm rastin që ti intervistojmë edhe prindit e Amarildos dhe Robert.